Përgjigjen për ftesën e kryeministrit Rama për ndaljen e protestave dhe nisjen e dialogut, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka dhënë në fier. Basha akuzon kryeministrin se nuk është interesuar për hapjen e negociatave të integrimit. Në tre vite radhazi, Komisioni Europian rekomandon hapjen e negociatave për Shqiprinë. Ne kemi luftuar çdo ditë për hapjen e negociatave, sepse kjo do të rriste kontrollin dhe llogaridhënien e çdo qeverie. Aq më shumë të një bande që i thot vetes qeveri dhe s'ka të bëj asgjë. Basha solli në vëmendje edhe raportin e vitit të shkuar për Shqiprinë. Hapi shampanjën për të festuar hapjen e negociatave. Ju kujtohet apo jo? Ne t'ja kujtojmë çdo shqiptari se çdo shqiptar paguan për shampanjën e Edi Ramës. Për kryetarin e Partisë Demokratike, Shqipëria nuk do ta marrë statusin dhe disa shtete kanë bërë të qartë qëndrimin. Që hapja e negociatave është refuzuar. Vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë të gjithë raportet e tyre individuale për zhvillimet në Shqipëri. Ka raportet e agjensive të tyre të ligjzbatimit. Ka raportet e agjensive ndërkombëtare financiare që monitorojnë korrupsionin. Ka raportet e shërbimeve të tyre sekrete për gjendjen e kriminalitetit, për lidhjet e krimit organizuar me qeverinë. Kryetari i Partisë Demokratike ftoi edhe mbështetësit në Fier që të bëjnë pjesë e protestës së 2 qershorit. Sipas tij, aksioni nisur nga opozita i shërben integrimit dhe forcimit të demokracisë.